Spari, më duhet të them se Foltoria ka zgjuar shpresa të mëdha në mbar botën. Dhe unë duhet të informoj ju se kjo pritje që shifin Shqipëri për Foltoren nuk është më pak entuziaste në vendet mike. Nuk është më i vogël entuziazmi në vendet mike. Nuk janë më të pakta përgëzimet që marrë për këtë nismë shpëtimtare të pluralizmit nga përfaqësues zyrtar të vendeve mike, por për hirë zvërtetës në Europë, por për hirë zvërtetës dhe nga nivellet më të larta të elitës politike të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në krahun Republikan. Pra, për të mbyllur këtë problem, zonjës dhe cili do tjetër, zonjës ambasadore cili do tjetër, që ka një prov fakt vetëm e ftoj të dërgoj pran gjykatës në Paris. Shprek në ashtin timet madhe, por dhe mirë njohjen, se miq, se përfaqësues të vendeve mike, se personalitetet shquara të elitës politike amerikane, nuk pajtohen, nuk pranojnë, nuk binden, madje e marrin thjesht si një hakmarrje politike deklaratën se kemi prova por nuk i themi. Kjo ka marrë fund. Ke prova, çoj para gjykatës. Mund të them dhe këtë tjetër, në të dy anët e Atlantikut miq të shquar, të cilët më kanë deklaruar se kanë parë dosjen, e kanë gjetur atë si në materia. Tani, çështja e kafes, ajo, do vazhdoj pi kafe në livadat e qeverisë. Po unë jam i sigurt që Shqipërinë do të afrojë gjithnjë më shumë me Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo është zotimi im.